Sa po ka përfunduar gara shumë interesante, trafton 2023 këtu në pikën turistike të Shirokës dhe kampionja e këti viti, edicioni 11, është Shkodranja Irma Temali. Irma, urime për suksesin. E shumë duar trokite kështë e në tjeni shpërju, kështë tifozdek të malë. Po, e po, është edhe gjithë rrugën faktikisht më kanë dhënë shumë tifozdek, edhe kurve ajo që e përfundoi sa më mirë në rezultat. Ishte shumë sfiduese si gara, pak e lodhshme, normal, por kam shumë qejf kur marr pjesë në këto gara dhe uroj që edhe të bëhet edhe stimul për vitet e tjera që të marrin pjesë sa më shumë femra. Konkurimi ishte në tre disiplina, fillimisht në not, pastaj në ciklizëm dhe në fund etapa e fundit në atletik. Ku e kishit më të lehtë apo më të vështirë? Atje, unë më të lehtë kam ciklizmin, sepse realisht unë kam fillu më marrë sparin me ciklizëm, merë me mountain bike faktikisht. 7 vjetë kena bosh me bashortin që dalim dhe shkojmë në gjithë të itineraret, së fundi kam shku edhe në thejtë, kam shku e kam marrë thejtë. A dhe dhe në thejtë me bicikletën? Për tretën herë. Si që vëtë bashortin? A drejtë kraja. Ditë kraja dhe... Dhe gjithmonë që dalim dhe me hanë bashkë, jena dhe me një grupë që thashtu, Shkodra Mountain Bikers, që i organizojmë shpesh herë ture. Prej 7 vitesh? Prej 7 viteve që dalim. Pashorti e ka fillu për herë të parë, pas te unë e kam mjekë. Dhe... Qile është distanca më e largë që keni pedaluar me bicikletë? Distanca më e largë është thethi. Thethi në kam bo, e kemi bo bashkë në dy kra, pra edhe nga rruga e Prekalit. Nga Shoshi. Dhe Shkodër Prekal. Po Prekal, pastaj jemi këtu nga rruga nga asfalti. Shumë interesant. Shumë interesant arsi itineror dhe shumë i bukur. E vështirë për ta pedaluar këtë distancë? Sepse pjesa që është e poshtrumë është bëjë e vështirë, që vjen nga Kiri, Shoshi, është bëjë e vështirë ajo. Shumë malore, ka një disnivel shumë mall. Dhe shumë sfiduese, por ja vlen sepse ka një bukuri shumë veçantë. Të rikthehemi tek gara si vjetme që sapo ka përfunduar, ku dalluam që pranë jush gjatë gjithë kohës ishte një emër shumë i njohur i sportit të notit, Vali Premqi, që ishte bashkëshortja e futbollistëve dhe tani të njohur Astrid Premqi, që ajo vazhdimisht kujdeset për ju. Tani, e keni trajner apo shoqe, kolega apo kontribuese? Shoqe, kolegë, kontribuese, po më ka trajnu me notin, sepse realisht unë herën e parë që ka marrë pjesë, noti ka kënë shumë sfidues për mu dhe i vështirë, nga që nuk isha eksperiencë not. Dhe si mjetë, Vali më ndihmoi shumë që të arri rezultat më të mirë se sa herën tjetër, dhe realisht të arrita rezultat shumë më të mirë se sa herën tjetër në not. Se noti është një disiplinë që nuk e kam pasë. Kështu që e falenderoj shumë për ndihmën që më ka dhënë dhe kontributin që më dha dhe sot. Me sa patëm informacion, ju vini dhe që punojnë se e bashkisë e Shkodrës. Po, pikisht kjo institucion që ka bashkë organizuar të aktivitet të bashkë me shëqatin Shkodra Sport e Ujtë. Bashkia ka shumë vite që e organizon triathlonin, bile ka kenë e para që e ka organizun rang Shqipnijet, dhe besoj që janë aktivitete që ja vlenë sepse promovojnë Shkodrën si qytet shumë sportiv. Janë të trija të disiplina, janë disiplina që Shkodra është njoftur në vite, si në ciklizëm, si në not, në vrap. Dhe uroj që të merren edhe angazhimet e tjera nga ana, jo vetëm e bashkisë, po edhe institucioneve tjera. Kraste tjera dhe pa dyshim që edhe kolektivi, kolegi të ujtë e bashkisë Shkodër, pse jo, edhe krye bashkjaku Veci, duhet tjenë krenar që një punoj se bashkisë Shkodër është kampione e kja aktiviteti. Shpesoj që po, se tani është viti i dytë për mu realisht që marrë pjesë këtë garë, po kam marrë pjesë edhe në garën e që organizohet për Gjerman Bakalit, është edhe ajo në pjesë garave, edhe aty jam pjesë marrëse me bicikletë. Por në triathlon kam fillu vitet e fundit, realisht. Edhe shpresoj dhe uroj që mbështetje kam pas, realisht, edhe shumë, kur e kanë marrë vesh që do konkurroj, më kanë mbështetë. Irma, ky sukses, ky titull kampion, jo pak e rëndësishëm, ku shkon, për ke shkon, ka ndonjë dedikim? Dedikimi vjen
për prindrit, sepse nuk janë as njëni, kështu që besoj që ashtë stimul shumë i madhë dhe me thonë, dhe ato më kanë zi gjithmonë që me, pavarësi se unë nuk jam sportist ose kështu, po çdo gjë që kam ndërmarrë ato më kanë zi. Edhe më kanë thonë që si do që të delë që nësi ka dhe më thonë që ti t'jep shë maksimumin të tanë dhe kështu që për alja dedikoj atyre. Zë ishte keni të drejtën, me për njënë për e tyre kam pas fatën ta një nga hapër për kështë të ndjerë një Luiq të Mali, i cili një si një nga intelektualet e mirëfiu të Shkodrës, por edhe shkrimtar dhe botuës i disa libra, ka qenë mikë, pasionant dhe bashkëpunuës edhe me sektorin mediatik. Andaj është një klasi e dy fish që ju jeni edhe kampionja. Pak më vjen keq si nuk e povi këtë rezultat, se për para pak muaj vonë do nga jeta, por... Dhe pa të shimë kësë sukses shkon edhe për Luiq të Malin, për babajnë të uenë, që Shkodra është mjenjose për kontributin që ka dhenë në këtë qitet. Dhe të vazhdojnë e tjeni në vazhdimësi konkuruse, pjesmarse? Shpresoj që po, sa të kena forcë, mundësi, edhe mos shnetë, besoj që do t'jemë për çdo vjet pjesëmarrëse që ta arrijë edhe përsëri rezultate edhe më të mira. Kohen më të mirë edhe bukur. Ishim pra me Irma të Malin, kampionin e edicionit e 11 garës të aktivitetit të triathlon 2023 që përfason tre konkurime, tre disiplina, not ciklizm dhe atletik. Urim edhe njëherë Irma dhe suksese në vazhdimësi. Faleminderit.